Mirë, jemi rikthyer në studio pas bisedës shumë të këndshme, duhet të thënë që patëm. Por tani do kemi edhe një bisedë tjetër po kaq të këndshme. Librin e saj të parë nuk patëm mundësi ta kemi në gjuhën shqipe, por librin e dytë po. Centimetra jete nga Klodita Gjini, mjeshtre e merituar e sportit, e kemi tani në lidhje Skype nga Italia. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes e dashur. Mirëmëngjes, Klodita. Tani këtu ke dy tifoz që të kanë ndjekur kur ti ishe rekordmen dhe kanë përshtypjen që edhe unë, tifoz, do të thënë. Tre, një tifoz e të re. Tifoz e re, po nuk e se... Ke parë në gara. Ke parë gara. Gara, jo. Ne kemi qenë dhe ata që ndishim në stadium, do të thënë. Po, por falë Zotit, ka materiale plot dhe kënaqësi qyshosh. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Tani, centimetra jete, ne e kuptojmë fjalën, domthon titullin, e kuptojmë që ka të bëjë me përpjekjet që njeriu duhet të bëjë për të thyer një rekord, për të arritur një maj të një rekordi, por varet nga centimetrat, apo jo, domthon sepse kur ne themi që theu rekordi, mendojmë sikur çka ka bërë, domthon, por në fakt janë 1 centimetër, 2 centimetra, pra gjëra që lëvizin shumë pak. Edhe jeta e njeriu është nga njëherë në fije peri, domthon, kjo si metaforë të sjell atje ku njeriu shkon drejt pamundurës, apo jo, në kufir, në limitet e tij. Po, unë në fakt për titullin e librit kam zgjedhur pikërisht këtë alegori nga duke përdorur të kaluarën time sportive që është edhe një pjesë themelore e librit, një e kaluar sportive që e kam ndërtuar në bashkëpunim me trajnerin Ruli dhe që si bashkëpunim atlet trajnere kemi arritur në një periudhë 10 vjeçare të përmirësojmë disa herë rekordin e kërcimit së larti, një rekord që është aktualisht akoma rekordi Republikës së Shqipërisë. Natyrisht jeta kalon ashtu në fije peri dhe me thënë të drejtën e imja ka qenë në një fije peri. Në moshën 29 vjeçare më është dashur të përballoj një tumor në sistemin limfatik dhe kjo ka qenë një eksperiencë tjetër që më ka detyruar të filloj të, si më thënë, të përpiqem për të jetuar, për të mbijetuar, dhe pastaj të rindërtoj jetën, tashmë jo në Shqipëri, por të filloj nga e para, si emigrante në Itali dhe të ndërtoj një karrierë tjetër. Dhe pikërisht ky alegorizëm i centimetrave që më kanë karakterizuar gjatë karrierës sportive, është edhe shprehja e asaj që çdo hap që kam bërë në jetën time të përditshme kam hecur me centimetra dhe jo shpesh arrin aty kudo dhe jo shpesh ato centimetrat vërtet mbas një sforcimi të jashtëzakonshëm arrin që ti përfitosh, ti bësh të tuat shpesh bëjmë sforcime në jetë dhe nuk arrim t'i kemi as ato centimetra. Kjo është dhe mënyrë pse kam vënë këtë titull dhe e keni kapur elementin, do më thënë alegorike, e keni kapur me drejtje. E drejtë. Akt, lidhje të sportit dhe jetës të normalit përdiqme dhe sportit në bëjmë. Por pse vendosit pikërisht tani që gjithë jetën tuaj ta shkruan në një libër? Atëre, jeta ka dinamikat e veta, ka momente reflektimi, ka momente që ke mundësi që të shkruash, momente që nuk ke mundësi që të shkruash. Ka një gjë që gjatë periudhës sportive, unë kam bajtur ditare, falë dhe këngulljes nga njerit për të pasur ditarën tim personal, për në lidhje me stërvitjen. Dhe metodologjie pune, unë e ruaj akoma dhe sot, të shdo dark, i dedikoj gjysëmore në ditë, do më thënë, regjistrimeve që kam që më thënë karakterizuar ditën time dhe analizoj edhe problemet apo mënyrën e zgjidhjeve që kam të natyre. Libri shkruajtur në 9 vjetë, do më thënë kam vendosur ta publikoj tani,
është dhurata që i kam bërë vetës për 60 vjetorin. Janë, të themi që janë disa përvjetore që ndërthurën me njëri tjetrin, është 35 vjetori rekordit, është 60 vjetori impersonal, është dhe 80 vjetori i trajnerit në pësë disa ditësh. Dhe këj libër ka, të themi, ka qërë një moment shkrimi po dhe reflektimi, ka qërë një moment analize. E kam shkuajtur kur kam pasur mundësin, kërësisht gjatë periudës verës, ku orët e punës ishin më pak intensive, më pak ngarkuar dhe nga në psikologjike, dhe jo gjithmonë gjithet koha për të shkuajtur një libër, aq më tepër që midis librit parë që kam shkuajtur dhe këti, janë ndërthur të dy me njëri tjetrin, vendosa që të publikoj për para librin Le Sentinelle Profumate de la Memoria, për faktin që është një libër shkencor dhe më intereson të një punë shkencore, dhe në basin zora atë libër vendosa të përfundoj edhe autobiografin. Kjo është arsyeja pse libri Deltani dhe pse kam vendosur, do më thanë, është një moment, themi, që është i rëndësishëm për mua, jo si pik e mbyllje e një procesi, për kundrazi, është një pik hapje e një procesi. Mendoj që do vazhdoj të shkruaj akoma. Vlerat jashtëzakonshme, jo vetëm për ju që jeni një personalitet i sportit, por edhe për ne që lexojmë, aq më tepër që zbulohen gjëra të cilat njerëzit i kanë ditur pak ose as pak, që kanë të bëjnë me përvojat personale. Se në një farë mënyre, ju jeni nga ato gra të cilat ne i kemi konceptuar si heroina, domethënë heroina tona, domethënë të pathyeshme, të pamposhturat. Njëri jeni njerëz si gjithë tjerët, edhe ka pas momente në jetën tuaj që keni bërë luftra të tjera, po që kanë të bëjnë me shëndetin tuaj, domethënë. Pse e tregon në një libër këtë lloj eksperiencë? Ka një qëllim apo është diçka që ka të thjesht ka të bëjë me jetën tënde? Arsyeja e autobiografisë të librit është kërkoj që të transmetoj e para punës për pjesën sportive ato që ishin dinamikat ekonomike dhe sociale që karakterizonin Shqipërinë në viteve 80-90 dhe momentin kur unë kam zhvilluar karrierën sportive. Edhe problemet që kam pasur si sportiste dhe si zgjidheshin problemet apo si ishte shoqëria atyre viteve. Ndërsa, përsa i takon pjesës së dytë të themi fazës emigrimit tim për probleme shëndetësore, sepse unë nga Shqipëria jam larguar për një ndërhyrje në tendinën e akilit për të vazhduar sportin. Kështu që probleme shëndetësore, si më thënë, më kanë karakterizuar në jetë dhe më kanë kushtozuar, si më thënë, edhe në zgjidhjet që kam bërë në jetë. Pjesa e dytë është se si unë kam zgjidhur problemet e mia në gjatë emigrimit dhe se si kam kërkuar të kem një këndvështrim pozitiv. Dhe kjo është një eksperiencë tjetër që unë kërkoj të transmitoj në përmjet autobiografisë time. Mësova nga sporti që jo gjithmonë gratifikohen, jo gjithmonë një gjëdit mirë sportive. Çdo karierë sportive ka probleme shëndetësore, ndrydhje, nuk flasë për thyrje, por probleme muskujsh, strapo muskulore, ka do më thënë problemi që lidhen me aspektin e stërvitjes, apo dhe problemi që lidhen edhe me një gjëndje psikologjike të vështirë. Unë për shumë kërë kam baruar universitet, kam qene papun për një periudh kohë e disa muaj, dhe gjatë asaj periudhe kam njohur edhe bulimin, një proces që në Shqipëri asë nuk njihej bulimia në atë periudhë, dhe si kam përballuar këto probleme me ndihmën e trajnerit, por edhe me një mënyrë reagimi nga ana ime gjithmonë pozitive, gjë që më ka karakterizuar. Shumë interesante kjo gjë. Kjo që thoni, domethënë sepse mendonim që këto ishin dukuri të ardhura me rritjen e nivelit jetesës të botës moderne, me hapjen e Shqipërisë ndaj perëndimit e kështu me radhë,
por nuk më priste mendja që në atë kohë ju do keni vuajtur bulimi, domethënë që me siguri nuk e di si është trajtuar në Shqipëri, po duket qenë një duguri që kanë parë me çudi, domethënë ndoshta deri diku një lloj përgëdhelie, ku e diun. Shiko, për Klodita, për ta vazhduar aty ku e la kolegu në aspektin mjekësor dhe le të themi çik edhe psikologjik. Mos ndoshta ambicia jote për të vazhduar sa më gjatë në këtë sport ka bërë që ti në një moment të kohës, pra të sfidosh pak, le të themi, pjesën e natyrës dhe të kërkoje një formë perfekte. Dhe kjo ndoshta të ka çuar në përzgjedhjen e ushqimit, në mënyrën si ushqeheshe. A ka të bëjë kjo pjesa e dëshirës tënde për të qenë në maja? Atëherë, për sa i takon këtë aspekti, e trajtoj në libër dhe trajtoj në mënyrë mjaft delikate dhe e të zdrëvjellur, si thua. Gare kërcimis lart i ka disa karakteristikat veta, duhet të kesh një raport pesh lartësi të një lloj tipi që nuk është thjesht e normale, do më thonë për një person që nuk merret me sport. Në këtë pikë, unë kam kërkuar që të mbaj natyrisht një pesh të ullët për të pasur nivelin e rezultateve sportive dhe me thënë të drejtën në moshën 18 vjeçare kur kam thyer rekordin e Marita Pronjarit për herë të parë u kam pasur probleme anemie, një anemi që më ka karakterizuar thuajse gjatë gjithë karrierës time sportive dhe përfitoj të falenderoj personelin në mënyrë veçantë doktor Stilian Guzin që më ka ndjekur për gjithë periudhën time që kam qenë në Shqipëri derisa u largova. Unë isha një pacient e rregullt, themi, e laboratorit klinik të spitalit dhe shkoja njërën tre muaj dhe poja kontrolloj analizat e gjakut, por nuk lidhet kjo me bulimin, përsa i takon problemi i bulimis lindi në momentin që unë mbaronë universitetin, kishte një ligj për sportistët cilësor, dhe në mbetja pa pun, në mënyrë në e reagimit për faktin që jetonim në një diktaturë, nuk mund të flisnja me asë një lidhje me problemet që kisha. Bile, kujtoj që nga një herë, ndërsa prisnim që t'hapi mense e klubit flisnja me pirodhimën, kur baronim stërvitja, i kishte problemin e të drejtë studimit, unë kisha problemin e punës, dhe atë tensionin nervor që kisha për mënyrën se si shikoja se si trajtoj problemi në zyrat shtetërore, hypa në peshë 7-8 kile, u bëra nga 63-70 kile, kisha vetëm një pantalona, një par pantalona që më bënin, dhe kam zgjidhur në përmjet mjekut, ish mjekut të klubit sportiv Partizani, me të cilin trajneri kishte folur me disa mjek në mundu shëqërore, për të parë një loj zgjidhje. Dhe zgjidhja ka qënë shkencore, zgjidhja që përdoret edhe sot, e kishte ato vita i e kishte studuar apo lexuar në materialet tuaja që i kishte rënë në dorë, dhe unë çdo ditë mbas tërvitjes bëja 10 gjiro në pjesën e jashme të stadiumit jashtë pistës, do më thënë i detyroja bëja rreth 600, do më thënë 6000 metra, vrapim të letë me çdo stërvitje për të rënë nga pesha, përveç kontrolit ushqimor. Në atë periudhë, kujtoj që vrapoja në darkë dhe qaja me errësirë, sepse stadiumi nuk ishte drita, dhe kjo ishte mënyra se si zgjidhur problemi në bulimis në vite. Klodita, kjo ishte pjesë, si me thënë, që ti përshkruan gjithë jetën, jo vetëm atë sportive, po dhe jetën personale, gjithë vështirësit, sepse ke jetuar edhe në kurriz të kalimit të sistemeve, në kohë shumë të vështira, por unë kam qef të ndale pak e sportit, sepse unë kam qenë një fan i juti personal, dhe jo vetëm i juti, po i gjithë sportit të kërcimit s'larti, për femra dhe meshkuj, dhe mund të flasë dhe me shifra dhe me emra, sepse, koleg, në 1992 është rekordin të 89 në zgaboj, i oti, Klodita? Po, i vitit 1992. Ndërko, për fatin tënde edhe të mirë dhe të keqë, them të keqë, sepse në atë 10 vjeqarë, vitet 80, ka pasur një shpërthim kjo sport, dhe atletet kërësisht bulgare, Bykova, Andonova, Stefka Kostadinova, morën
e përsi dhe ti ke garuar me atletet që kërcenin 10-15 cm mbi ty. Megjithatë, rezultatet pra ti futesh tek atletet elitare në Finland, për shembull në Helsinkin te Fetreshin ka qenë një garim i yt që mbahet mend, domethënë. Por mos harrojmë që 1992 ka qenë rekord për shumë vite. Gusenbauer ka qenë austriake në 71-72 ka thyer rekordin dhe ka ndjerë për shumë vjet. Derisa ka ardhur Ackermann, e mban mend koleg? Ackermann për shumë vite ka dominuar, pastaj Sara Simeoni 2-0-1, dhe ti ke hyrë në këtë sport me rekord botëror 2-0-1. Mendo si kur të ishte në kushte më moderne, me materiale më të mira sportive, me trajtim mjekësor dhe nutricionist akoma më të mirë, besoj se do kishim... Rekordi i Konstantinovës nga 2009 ka zgjatur 35 vite dhe shtyrë këtë vit nga Mauchik, e ka qikë vështira, Ukraina se, Mauchik, Mauchik, diçka e tillë, se pam, tashi, po se nuk e ashtu dot, 2.10. Dhe me thënë, centimetra jetë pra. Jo, centimetra jetë, po. Centimetra jetë pra. Shiko, do të bëj një pytje direkte dhe duhet përgjigje sinqertë. Nëse do ishe atlete sot, me kapacitetin tëndë fizik që ke pasur, ambicien tënde, stërvitjen tënde, në një shtet tjetër, me gjatësin tënde, sa centimetra me ndonë që do ishte kërcimi jutë me i mirë? Parashikime eksakte nuk mund të bëhen, jo. Me gjitha. Duke njësur dhe nga studimet që ti i ke bërë sportit, sepse ti e njëri që e studion sportin, ke bërë publikimet se natyre. Atëre, temën e master shkencor që kam bërë në Itali, e kam bërë për teknikën dhe metodikën e stërvitjeve, kam trajtuar një rast dhe kam analizuar detajet e mirë. Për të thënë që kam analizuar garën e kërcimit së lartë, së gjatë, së gjerë, teknikisht, nga ana fizike, dhe për këtë do të thënë jam një ekspertë, por ka një gjë, janë disa indekse, disa variabile, si më thënë, në rezultat. Sigurisht, stërvitja në një pisë sintetike ka një, themi, një koeficient faktën 2-3 cm më tepër, dhe po diskutoj vetëm koeficientin e pistës. Vërtet, unë jashtë kam kërcyer dhe 1.89-1.90, por jo gjithmonë kam pasur maksimumin tim. Dhe kështu që nuk është se i jep, si më thënë, një përcaktim në lidhje me rekordin. Gjithashtu, ushqimi dhe grupi shëndetësor që të ndjek qoftë edhe dalimin omave apo dhe kurimin e tyre është një element tjetër. Unë kur kam pasur problemin e tendinit në stërvitje, kam pasur një gjendje të jashtëzakonshme në vitin 90 dhe në një garë kam hyrë për rekord për 1.95, garë në cilën tendini im nuk mbajti më gjatë kërcimit parë garës të 1.10-a. O detyrova që të lija garën. Në kështu që rezervat ishin dhe ai rekord natyrisht pa diskutim mund të kishte të pak në 5 cm më tepër. Faleminderit shumë. Kam një gjë të fundit. Po, mos të kishte thënë moshën, nuk do kisha qelluar kurrë në shenjë se sa vjeç është, sepse edhe nga postimet që shpesh e ripublikoni, jeni gjithmonë duke ushtruar në palestër, pesha. Ka përshtypje se është një nga atletet më të mira senior që duhet të jenë në, po, në kategorinë senior, sepse vazhdon në meret me atletik, nuk është se e ka lënë sportin. E, këto janë video nga shumë vite përpara, vite nga rinia. Jo, jo janë koleg, tani, janë to muaj të fundit. Jo, jo. Par dje, koleg, ne të dy kemi 10 ditë që mundohemi të futemi në palestër, kemi shku deri te dera, por po e shohim nga dritarja. Po rikonstruktohet palestra, po lyhet. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit të bëj për andalim. Gjithashtu, dhe sa për librin, besoj do t'a gjem e kemi këtu. Është në për librerit e Shqipëris, do jetë edhe në panajirë në librit, që dhe metra jetë. Nuk e di, me kësh pipo tu se ke punuar, sepse nuk e pash... Këtë librit është publikuar në Itali, është publikuar në përmjet një platforme, është një, do më thë, një vetë publikim, në fakt. E, këto, e qartë, e qartë. Këto, do më tepër për të orientu publikun. Mirë, faleminderit shumë, Klodeta Gjini. Gjithë mira, të urojmë shumë suksesën. Faleminderit dhe për rekordin. Po, bravo. Vazhdo rekordin. Nuk ka për të fyrë. Gjithë mira të dashur. Gjithashtu.
Po si ka mundësi, domethënë se mendosh se me çfarë këpucësh ajo ka garuar, me çfarë veshje sportive, me çfarë trajtimi ushqimor. Dhe sot janë krejt ndryshe, pistat janë tartane, kështu me radhë. Si ka mundësi gjë kthy? Shiko, vajzat sot nuk është se bëjnë sport siç ka bër Claudette atëherë, sepse janë kanë atë Instagram, kanë ka shpjegoj. Do bëjnë çik fotot, kështu bëjmë edhe ca selfie. Po ne që e kemi punë. Ti, a mund të kërcesh 1.92? Jo. Pogonisht, a mund të kërcesh? Jo. 2. A ma, ata një dhe. Vedëm pas pak, do flasim për motin gjina është... Ersuar pak, po do hapet, a ma në shpresoj një fundja. Jo, se kam kolegu në depresion, kur ka shi, kolegu është në depresion. Jo, sot mu duke në formë... Jo, mundohem, baj vetën e kajret, po që shiu.